Med plus, sdota ente me fillim nga ora 20. Ju sjellim informata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med plus me doktor Hector Binishi për temë mjekësisë. Teleshikuesit nderuar mirëmbrëma. Sonte mysafiri ynë dhe juaj në emisionin Med plus është profesor doktor Fred Agoni, neuropsikiatër. Mirëmbrëma, mirëserdh profesor. Mirëmbrëma, mirëserdh gjeta. Profesor, janë gjitha ato temat se janë të rëndësishme për të diskutuar me një ekspert të lëmisë for new, por sonte kemi zgjedhur dy për të cilat kemi menduar se janë më aktuale dhe më të shpeshta, sidomos kohëve të fundit. Bëhet fjalë për ankthin dhe depresionin. Nëse ka mundësi, si pyetje e parë do të ishte si do ta përshkruani ankthin dhe si do ta përshkruani depresionin? Po, ankthi është një gjendje e ndjenjeve, një gjendje emocionale. Do të mundohem të qenë sa më i thjeshtë në fjalor në mënyrë që mos të ngloj tepër shkencore dhe i pakuptueshëm për shiqësit. Do thotë, ankthi është një gjendje e ndjenjave, një gjendje e pakëndshme e ndjenjave. Në shumë raste, ankthi e ka rolin e signalizusit, e tregusit, asaj lampës së kuqe në tabelën e vozitjes që tregon se keni met pa karburant. Ankthi tregon që aparati juaj mendor, pra qenia juaj psiqike, nuk është në gjendje me i përballu të gjitha kërkesat me cilat po ballafaqohet. Kur o fjala për kërkesa, mendoj në kërkesa edhe nga jashtë që vinë, jashtë njeriu, po edhe në kërkesa që vinë nga brenda ti, ambicjet e ndryshme, problemet e ndryshme, nevojat për të përmbush, etj. Në momentin kur egoja e njeriu, uni i njeriu, nuk ka në gjendje me i përballu këto kërkesa nga jashtë dhe nga brenda, vëzët drita kuqe, ankthi. Populli jon e përshkruan me fjalët siklet, mundim, shqetësim, parahati. Pra, ankthi nuk është frika. Frika është diçka tjetër. Frika është emocion tjetër, ndjenjë tjetër, e cila e reflekton reagimin e njeriu ndaj një situate të reale, të jashtme ose të brendshme. Ndërsa ankthi e shoqëron më pastaj frikën. Por njëkohësisht edhe ankthi mund të jetë shkaktar i frikës në anën tjetër. Pra është një interaksion i emocioneve, i ndjenjave, të cilat për fat keq, po them, zhvillohen shpejt brenda një intervali të shkurtër kohor. Edhe për këtë bëhen shumë intensiv dhe të frikshëm për pacientin. Pra një ndjenjë shumë e pakëndshme e cila e shqetëson njeriun edhe nin veten më njëherë më të pasigurt. Në qoftë se zgjat kjo gjendje, atëherë kjo ndikon në uljen e përqëndrimit vëmendjes, ndikon në uljen e sigurisë kur merr vendime, ndikon në kontrollin më të dobët të impulseve agresive. Dhe e gjitha kjo ndikon në rënjën e vetbesimit, shtimin e pasigurisë, dhe kur kjo zgjat një kohë më gjatë, pra rënja e vetbesimit edhe pasiguria, kur zgjat një kohë më gjatë, atëherë mund të shkaktojnë rënjen e disponimit dhe shkuarin në ujëra të depresionit. Pra, ankthi në shumicën e madhe të rasteve i paraprin gjendjes depresive. Me çfarë shpejtësie do zhvillohen këto procese? Sa shpejt njeriu del prej gjendjes anksioze në gjendje depresive është individuale. Varen prej shumë faktorëve tjerë, jo vetëm individual, psikologjik të njeriu, por edhe nga faktor social. Po, profesor, po shkaqet më të shpeshta të ankthit dhe të depresionit? Pitarituajim si një pytje parasysh se zakonisht janë të ndërlidhura me zveti si problematikë shëndetësore. Po. Shkaqet më shpesh të janë streset. Dhe stresi është gjendje e organizmit njeriu në të cilën reflektim mental është ankthi. Pra, ajo që e cilëson një gjendje stresit
në aspektin mendor, psikologjik, psikik, është stresi. Stresi është gjendje e cila në rrafshin mendor rezulton me ankth. E stresi, tash du të me thonë disa fjalë për stresin, sepse stresi dhe ankthi shumë herë ngatrohen në përshkrim, ashtu sikur se që ngatrohen edhe ankthi dhe friga, që e përmenda parës. Pra, stresi o një gjendje fiziologjike e organizmit, pra një gjendje në cilën njeriu mobilizohet me sistemin e ti endokrin, hormonal, në rrët parë, për mi përbalu një situatë të pavolishme. Ai stres mund të jetë i jashtëm, mund të jetë edhe stres i mbrendshëm. Shembulli i stresit i jashtëm, për shembull, është rreziku nga COVID-19, për shembull. Mos po infektona, mos po ja përcjelli infeksionin të afërmit familjes. Dërsa shembulli i stresit mbrendshëm është të kësha pas një automobil më të mirë, që ose muj mu punësu, shkon mirë me mujtë mu punësu. Pra, nevoja të mbrendshme të cilat nuk mund të realizohen me njëherë, po që krijoj një gjendje të ngarkesës psiqike. Pra, kur jeni një gjendje stresit, veçanërisht kur ky stres zgjat, një kohë më zgjat, ose është shumë intenziv, atëherë në rrafshin mental, në rrafshin mendor, e kemi ankthin. Ne emrohet ankthi, ai e ndjenja e shqetësimit, e sikletit, e mundimit, që të regon se nuk po arrini me e te kaluat stres ashtu që është, po keni dëshirë. Për depresion, simptomat kryesore të një gjendje depresive, profesor? Depresionit, pra, vjen, është një, vjen mas gjendjes anksioze, në shumicën e madhe të rasteve, mas gjendjes anksioze, që zgjat një kohë më gjatë, dhe është rezultat i disa çrregullimeve biokimike të cilat ndodhin në radhë parë në korteksin prefrontal, të cilën në pjesën ballore të korës së trurit të madh. Pra, në këtë pjesë të trurit, si rezultat i ankthit që ka zgjat më gjatë, si prapë si rezultat i stresit në cilin është i ballafaqur njeriu, të jashtëm e të brendshëm, pra në këtë pjesë të trurit disa neurotransmitter, substanca kimike, të cilat e mundsojnë përcjelljen e impulseve nga një qelizë nervore në tjetrën, pra në qendrat e ndjenjave dhe në qendrat e disponimit, si që janë noradrenalina ose norepinefrina, si që është serotonina dhe sistemet e ndëlidhura të neurotransmitterve, si që është dopamina, si që është acidi gamma-aminobutirik, e tjerë, acetilkolina, e tjerë, pra vjen deri të rënja aktivitetit, rrët par serotoninergjik dhe noradrenergjik, pra dy sisteme të neurotransmitterve dhe dy sisteme të receptorve ku këta neurotransmitter veprojnë, binë në aktivitet. Kur bjen aktiviteti i këtyre dy sistemeve të neurotransmitterve, në rrafshin klinik, na e kemi një gjendje e cila më nuk është siklet, mundim, ankth, që zakonisht shoqërohet me trauma shpejta të zemrës, pengesa në frymarrje, pengesa në luks, ndjenjen e marramendjes, jo stabilitetit, dhe mandej me frikë, nga vdekja e papritur ose nga smundja e rënd, por çka kemi? E kemi zhvillimin në rrafshin e disponimit ose në rrafshin hormik, si quhet. Çka ndodh? Bjen disponimi, bjen vullneti, fillon me humb motivacioni, interesimi, lajmërohet ndjenja e lodhjes, veçanërisht mëngjes, fillimi i ditës bëhet shumë i rënd, i fështirë, natën fillon me hubë gjumi. Do më thonë, jo gjitha këto për njëherë, po këto shkojnë njërë graduale të paraqit. Pagjumësia është një prej simptomave kryesore të depresionit. Depresioni prap, ka shkallë të ndryshme të paraqitjes. Dhe ndahet në dy grupe të mëdha, depresion me cilësi psikotike dhe depresion me cilësi jo psikotike.
për fat, përqindja ma e madhe, prevalenca ma e madhe e rasteve, kemë bëjmë me qërgullim depresiv, pa cilësi psikotike. Por ka dhe rastit të depresioneve endogene, të depresioneve madhore, të cilat kanë cilësi psikotike. Ato janë vetëm ato raste kur shkalla e mungesës disponimit, vullnetit, motivacionit, interesimit, është aq e lartë sa e pengon njeriu me kry punë të përditshme shtëpisë, për shembull një grua, ose po ashtu edhe mashkulli në shtëpi, të mos i kryej obligimet e tij ditore, të mos mundet me shkumë në punë, pra të mos mundet me i kry ato aktivitetet të cilat i ka kry për para pa asnjë problem. Kjo është gjendje depresive. Pra gjendja angstit ishte gjendja e sikletit, e mundimit, shqetësimit për cilur me ato simptomat neurovegetative që i thash, frymarrja, zemra, lukthi, etjerë. Depresioni ishte kjo gjendja e stagnimit, rënjes, monotonis, derte shërgullimit të menduarit, idet depresive, idet rënda, derit e idet autoagresive, për vetvrasje, e tjerë. Profesor, pra, mendimi ju e është se angthi dhe depresioni bashkëshoqërohen shumë shpesh. Po, pa tjetë. Dhe ne si klinicist, po edhe klientat apo pacientat tonë kër kërkojnë këshill nga ne, kur mund të themi se ka përfundu angthi dhe ka fillu depresioni? Do thotë në momentin kër njeriu fillon të ndjenë pamundësin për t'i kry aktivitetet e rregullta ditore që i ka kry për para, kemi të bëjmë me fillimet e depresionit. Deri sa ai individ është në gjendje me shku në punë, me kry punë të shtëpisë, me kujdes për fëmijë, me kujdes për bashkëshorten, me kujdes për familjen, me kry obligimet shoqënore që i ka pas, edhe pse ka siklet, mundim, pengesën frymarrje, trauma shpejta të zemrës, frikë, ajo është gjendje e angthit, pra, dhe sa është në gjendje mi kry këto aktivitete. Qëtë moment që sështë në gjendje mi kry këto aktivitete, kemi të bojmë me hyrje në depresion dhe natyrisht, në qëse nuk reagohet me kohë, atëre ky depresion mund të thellohet. Çdo herë e ma tepër, varësisht për i shumë rrethanave tjera prapë, në ratë parë, potencialeve që në individuale për zhvillimin e depresionit, pra sa do tjetë ajtë shregullim biokimik i neurotransmiterve në tru, i theksum, qëfar predispozite genetike ka individi, a ka pas reagimet të tila depresive në familje ma herët, cila është shkala e faktorit stresogen aktual, sa është reale, dhe sot është tjetër gjendje edhe tjetër prognozë kërë kemi një individ për shemë i cili ka një kancer dhe e zhvillon depresionin dhe kemi pra një stres tjerë zakon shumë dhe impermasat të traumës që zgjat me kohë jashtë zakonisht një shumë, tjetër është kur nuk ka kurfar smundje aktuale, organike, ka çrregullimet të angstit me elemente depresive, me rënje disponimit, tu kemi një prognoz shumë atë mirë. Po trajtimi i angstit dhe mandej edhe i depresionit, po, cilë është? Shishoni, trajtimi më i mirë është parandalimi. Trajtimi më i mirë është parandalimi. Pra, është mirë që angsti të parandalohet. Pra, njeriu të mos vjen në situatë në cilën nuk kanë gjendje me ju përgjegjë faktorëve stresus. Radhë parë prapë, parandalimi më i mirë është me punu me stresin e mrendshëm. Pra, mos më angushtu vetit punët. Se njerëzit të cilët kanë predispozit për gjendje anksioze ose depresive, janë shumë të ndishëm, janë shumë emocional. Janë njerëz të cilët e ngushtojnë veten me ambicjet e tyre, me dëshirat, me nevojen që me qenë më të mirë, më suksesshëm, më të sakt, më preciz, më konkurent. Dhe ky presion nga brenda vazhdimisht e shtyn në gjendje të angthit. Pra, të reduktohen këto presione. Njeriu të jetë më real, më objektiv në kërkesa ndaj vetës. Mos i bën presion vetit shumë. Ju keni dëgjuar fjalën popullore, thotë çka i bën njeriu vetit, nuk mund ta bën askush. Kjo reflekton këtë që po them unë. Pra, me qenë më objektiv, më të qetë, jo me qenë gryksa, jo me qenë të umt,
për memri, me shku për para, me ambicje tjerë zakonshme, të teprume po folim, se ambicja është e domosdoshme për zhvillimin edhe individual edhe shoqor, por jo e teprume. Pra, në këtë mënyrë, me e parandalu këtë stresin e mrendshëm. Të stresi jashtëm, të është varet prej stresorit jashtëm, për shemë dhe patëm rastin e COVID-it, pandemisë COVID. Për shemë, me rujt vetën për informatave të teprume. Nuk mjafton një lajmë me një agencion të lajmeve, po duhet me i ledzu 10 portale, se cilit njëjtin lajmë, njërat të ndryshme, shumë prej tyre dhe lajme të rajshme, lajme të cilat vishë kanë për qëllim rritin e klikimeve. Fatkeq. Po, dhe kështu me e, me i shtu vetit presion të vazhdushëm. Stres tjetër i jashtë mund me qenë puna, mungesa e punës, papunësia, me provu me e relativizu këtë problem, sa është e mundun. Pra, me shiqu me gjithë varianta të ndryshme të punësimit, nështë apatën më të shkurta, ose eventualisht në vendet të tjera të punës, që ndështë nuk janë direkt lidhura me kualifikimin, po tjeshtë, me pas një angazhim. Pra, esenca është ajo, asaj që përdu me thonë, me e parandalu stresin. Tu e parandalu stresin, na e parandalojmë angthin. Tu e parandalu angthin, e zvoglojmë mundësine depresionit. Po në qëse nuk imi mri me e parandalu, ndodhi, po ndodhë gjendja stresogjene, po ndodhë angthi, s'po folim për depresion, jemi të folim për gjendje të angthi tash. Atëhere e kemi në atë fazë, kur ende s'kan pilu simptomat, po bërë shumë teksume, aktiviteti fizik, ushtrimet e regullta trupore, minimum 3 herë një javë ka një orë. Kjo është regullë europiane. 200 minuta për shëndetin një javë. Është regullë Evropës. Pra, hecje, vrapim, bërësisht për mundësive, ushtrime trupore, fitness, dalje në natyrë, pra, në përgjësi angazhim fizik. Gjatë angazhimit fizik, angthi, energjia agresive që e ushqen angthin, deponohet në muskuj të trupit dhe me aktivitet trupor largohet prej trupit. Pra, një përmënyre, ajo gota që mushet nga dal me energjia agresive me angth, gjatë aktivitetit fizik zbrazët. Dhe streset e reja që vinë, binë në gotë nuk vrehen. Anë që se gota është e mushën, plët, gjdo pik që bjen e derë ujnë. A është ashtu. Pra ndaj, aktiviteti fizik është metodë e dytë parandaluse. Natyrisht jeta e qetë harmonia familjare. Kujdesi për harmoni familjare. Është një mënyrë tjetër e reduktimit të stresit. Është shumë e rëndësishme. Një të gjavë lene edhe për harmoninë në vendin e punës, për ata që punojnë, po edhe në mjedisin ku jetojnë, shoqëria e tjerë. Po edhe këto u të i kalun, edhe këto barjera, nuk po mujnë me e kontrolu angthin, angthi po bizotron, po paracitet, po ekziston, atër duhet paracit të mjeku. Dhe natyrisht e para që duhet bë të mjeku, të mërat parë, specialisti i mjekësisë familjare, shkohet me simptome, e tu zakonisht me këto fja, doktor, nuk di, kam një farë mundi, një farë sikleti, një farë shtërngimi, po më shtërngon këtu, po më dhe kjo pjesë e kokët, po më shtërngon mrapa, qafa, po mirën mend, kam një farë problemi me luks, po kam pengesa në primarje, si një farë ngushtimi, si një farë ngulfatje, ka herë për më rezemra shpejt, po frigona, edhe specialisti i mjekësisë familjare e ka për detyrë me diferencu simptomet. A janë këto simptome prej qërgullimit të funksionit të zemrës dhe mushkrive, luktit, fizike. Apo fizike, pra, apo janë reflektime mentale të gjendjes anksiose. Dhe bëhen ekzaminimet, EKG-ja, auskultimi, analizat laboratorike, dhe kjo qarsohet. Qëse dalin krejt mirë, probleme përvazhdojnë, atëherë kemi të bëhen me gjendjet anksit. Atëherë specialisti i mjekësisë familjare mundet me ordinu një terapi të lehtë, anksiolitik, pra ka preparate, të cilat mund të përdore një kohë të shkurt. Ta marim në intervale 2-3 javë, dozat ulta, të ja spjegu pacientit. Ajo është ka po mungën sën në sistemin tonë shëndësor, orë që mjekët po e humbin këtë dimenzionin e spjegimit të qështjes. Pacienti ka nevoj mja spjegu problemin, me kuptu. Në qëfë se aj nuk e kuptën se shka po ndodhë me ta, në mënyrë detaje, është e kotë. A i vetëm do të pretë me kalu ajo e me shku të mjeku tjetër, zakonisht e specialistat.
Edhe më ndekë të filojnë 100 dukuri tjera negative, për fat keq. Atërë mund të një specialist, egzaminime, kosto, e madhe. Jo, këtu mirë, hajtë përshkrim të tjetri, egzaminimet panevojshme. Tërësisht panevojshme, të kushtushme, maltretuse, në gjdo aspekt për pacientin. Edhe më ndekë humbja e disponimit, pulnetit dhe gadal gadal hyrja në ujrat të depresionit, mas 5-6 mujve, një vjeti, veç një lodhje e tërë familjes me ato simptome dhe humbja e besimit të pacientit të mjeku. Pra, çka duhet me bo? Specialisti i mjekësisë familjare e identifikon problemin, përjashton sëmundjet organike, e trajton problemin 2-3 javë, ja shpjegon pacientit nga dalë çka po ndodhë, nga dalë pa ngut 10-15 minuta, e bindë se në aspektin organik është do gjanë regu, s'ka vend për frike së da gjanë, edhe atëherë e jep terapin, e për cilë trijavi, të të pacientit ktheu mas trijave, në shumisën e madhe të rasëve do të shojnë për mirësim. Dhe atëherë mjeku i thotë, apo është një, me pas qenë ndo një smundje e zemrës, se mu shkrive, luktit, këta barna, nuk ju këshin një mu, këtë barë që ta ku mjavë, këtë barë ndikon vetëm në angst, e largon këtë energji agresive për i trunit juj, edhe ju e një bo ma mirë. S'ke arsi për frikë, merru ma shumë aktivitet fizik, ruju për faktorëve stresogen, edhe me kohë kjo do të kaloj. Do shta për sëritit, po s'ka vend për frikë. Me bo me të ndodhë momentalisht, moment për paracitet angthi, a angthi zakonisht paracitet atër kurse ki asni problem. Kur je mas mirë, ma e relaksumi, që atëherë paracitet, atër shka bon bësh, izolohesh pak për ati veni, ja 15-20 minuta, e këshyrë kohën, ora 3, dhe në 3:20, më ka thonë mjeku, du të me prit, kjo kalon vetë. Për 20 minuta, kjo gjendje stabilizohet vetë. Edhe te i kalohet. Po nuk pa arrin as mjeku familjar, mas 3 jave, 4 jave, me menagju kësë situatë, e dërgën të psikiatri. Psikiatri tash duhet, ma nga dalë, mi janë spjegu pacientit se përshka o shka ndodhë, në gjdo aspekt. Edhe tu i tregu që kemi të bojmë me një problem që nuk është me susta që zgjidhe, trak, trak, trak. U skur që fyti, bajamet me qelb, antibiotik, 7 dit, u shërova. Nuk është. Është çështje që lëp pak ma shumë ko, por atër tretimi psikiatrik është pak ma i gjatë, e ka për qëllimi parandalu depresionin, edhe me këtij pacientin në gjendje të vetbesimit plot. Ndoshta psikiatri fillon me përdor edhe terapi antidepresive. Ka mande medikamente të cilat e rrisin aktivitetin e serotoninit në korteksin prefrontal, jo vetëm të serotoninit, nga njerët të norepinefrinës, kur ka elemente ma theksume e depresionit, dhe natyrisht me këtë terapi, atër situata vjet në kontrol, edhe mrena 2-3 jave, gjendja stabilizohet, edhe të angthi, edhe të depresioni, për 3 javë ditë duhet me një vetën pacienti ma mirë. Nuk është gjendja ma mirë, për 3-4 javë duhet më ndru medikamenti. Jo ma për para, qatëherë, edhe më ndëj me shku për para. Qëse nuk bëhet kjo, atër duhet më ndru mjeku. Por, përmirësimi duhet më ndodhë mrenda 3-4 javë, pa tjetër, sëpse edhe angthi, edhe depresioni jënë gjendje të shërushme, plosisht të shërushme, edhe depresionet më të rënda janë të shërushme. Janë do llojet e depresioneve të rënda, që janë depresionet që janë refraktare në terapinë antidepresive, pra që s'kan kur farë për mirësimi. Pa më parasysh farë kombinimit antidepresive përdorën, pa më parasysh farë trajtoni në shtëpi apo në spital, pra që duhet mund të trajtu me terapi elektrokonvulsive, pra me aplikimin e rrymave të voltazhë shullit në tru, njërë që me shkund funksionimin e ati truni, po më gjithat e edhe ato kanë përmirësime të dukshme, pra depresioni sot është smundje cila për kundër asaj që me dërtit shumë e rëndë në fazat e avansume të saj, më gjithat e trajtohet. Faleminderit. Sikurse edhe e përmendët, ju mënyrat e mjekimit, unë mendoj që ekziston një debat lidhur me cila është më mënyrë më dobishme e trajtimit rasteve psikiatrike. Po. A është më efektshme psiko apo farmakoterapia apo terapia me borda? A mendoni që këto dy mënyra të trajtimit,
problemeve të shëndetit mendor janë ngarë mes veti apo janë alat në mjekimin e pacientëve? Po, unë u mundova në mënyrë ashtu them telegrafike dhe në mënyrë të skematizume, të thjeshtume shumë për me i spjegu fazat e një rrugtimi, fazat e zakonshme të një rrugtimi të pacientit tonë në sistemi shëndetësor që kanë simptomat të ankthit dhe depresionit. E lash anash, me qëllim në atë fazë, e lash për këtë pyetje që e bot, edhe një sër të aktiviteteve, të cilat mund të ndërmerren në procesin e parandalimit të ankthit dhe trajtimit të tij. Po folim për ankth, nuk kemi të folë për depresion. Depresioni kërkon rrotë parë trajtim mjekësor. Depresioni, mundësit e trajtimit e depresionit me metodat e tjera, paramedicinale, me aktivitet fizik, me metodat e relaksimit neuromuskular, si që janë meditimi, si që janë teknikat e frymarrjes thellë, si që është yoga, e tjerë e tjerë. Mundësit e trajtimit të një depresioni janë shumë, shumë më të vogla se sa të një shërkullimi të ankthit. Jo që nuk ekzistojnë, por janë më të vogla. Por shërkullimi i ankthit mundet mu trajtu paralel edhe me psikoterapi. Pra, me bisedë të psikologu klinik. Pra, psikoterapia e nënkupton identifikimin e atyre stresorve. Në shumicën e madhe të rasteve, atyre stresorve të mrendshëm. Pra, faktorve të cilët po e ngarkojnë egon unin e njeriut, në mënyrë të pavetëdijshme edhe po e binë në gjendje të ankthit. Po shumë herë edhe stresorve të jashtëm. Si dhe në përmjet të psikoterapisë, në punën me psikologun klinik, me e një përmjur me identifiku strategji të reja të balafaqimit me këto situata. Të ndryshme. Për shembull, e reja ka problem me vjehrën. Nuk po e zgjidh problemin, nuk po mundet më zgjidh problemin. Mësohen mënyra që është balafaqohet ma mirë kjo problem, që është reduktohet. E banalizova pak problemin, por me tregu që në gjdo situatë ka përgjigje ma të mirë se sa ajo që është duke ndodhë. E du të me gjithë përgjigje ma të mirë, sepse vetë fakti që u paraqit ankthi, po të rëgonë që nuk jeni ka përdor një mënyrën më të mirë. Jemi të gabu të dy palët. Dhe, pra, psikoterapia, teknikat e relaksimit neuromuskular, janë metoda aleate përfundimisht të trajtimit të ankthit dhe depresionit, zhvillohet në fazat e hershme të trajtimit, pra atëherë kur ende nuk kanë fillu simptomat e depresionit. Kur fillojnë më paraqit simptomat e depresionit avansum, atëherë është më vështirë. Që vetëm nëpërmjet psikoterapisë të zgjidhen problemet. Por në fazat e hershme të çrregullimeve të ankthit, është e mundur që vetëm me psikoterapi, vetëm me një punë të mirë, sistematike, me një psikolog klinik të trajnuar mirë, dhe me teknikat e relaksimit neuromuskular që mësohen, që janë thjeshta, që mund më përdor, krahas aktivitetit fizik të më të rregullt, që e tham, që duhet më qenë sistematik, pra jo aktivitet fizik një javë çdo ditë e mandej 3 muaj fare. Po 3 herë në javë, ka 45 minuta një orë. Rregullisht një vit, 2 vite. Këto bashk mund shumë herë me parandalu procesin, mos marr puna deri te medikamentet. Te specialisti i mjekësisë familjare, që thash. Edhe këtu i kisha insistu te qytetar. Mos me bë stacionin e parë prej shtëpisë psikiatrin. Me të kalu hallkën e specialistit mjekësisë familjare. Po humbet një resurs i jashtëzakonshëm, sepse mjekët tonë familjarë janë shumë mirë të trajnuar. Janë shumë mirë të trajnuar me një program të veçantë të Kolegjit Mbretëror nga Bretania e Madhe, një program i shkollimit specialistik jashtëzakonisht i mirë, që ju mundson atyre me kompetencë plot më marrë me këto probleme të ankthit dhe depresionit. Po dhe ju më ngarkoj. Edhe ju të ngarkohen psikiatrat. Pra kemi edhe këtë hall, këtë pjesë, para se me mritë të specialisti i mjekësisë familjare, mund të provohet me këto teknika të psikoterapisë suportive, ose lloje tjera të psikoterapisë kognitive, behaviorale, ose lloje tjera psikoterapisë që shihen të arsyeshme me u parandalu paraqitja e depresionit, në radhë parë dhe mund të trajtu ankthi. Profesor, pa flasim pak për terapinë antidepresive. Po. Barna bosht janë antidepresivë, sidomos inhibitor të rimarrjes serotoninës.
ne në praktikën e përditshme shohim se pacientë të ndryshëm trajtohen me antidepresiv të ndryshëm. Po. Paroksetin, fluoksetin, citalopram ose citalopram të tjerë. Po. Çka përcakton llojin e antidepresivit? Që duhet më përdor. Që duhet më përdor të një pacientit caktum. Pse duhet një loj e tjetëri jo? Shënë, në ratë pare përcaktojnë pasqyra klinike, përcaktojnë ankesat e pacientave, pra shihet se në cilën fush përshtrihen problemet ma tepër. Ajo në simptomet e izolume, vetëm anksioze, atër përdorën vetëm barë në anksiolitik, rral antidepresiv, SSRI, që për i përmend inhibitor selektiv të rimarjes së serotoninit. Ajo në dhe simptomet depresive shoqëruse. Apo ndoshta kemi simptome anksioze dhe simptome obsesive, obsesive kompulsive. Në që si jonë simptomet neurotike, a janë ato histrionike, a janë fobike, a janë depresive, a janë somatoforme, ato janë variantët të ndryshme të semiologjisë klinike, e cila e përcakton cilin antidepresiv duhet përdorë. Ta shtajem pak që thonë kjo diskutim, pak i nivelit ma profesional, pra zakonisht shkohet me SSRI, të format e re, e lehta të qërgullimeve të ankthit me elemente depresive, dhe zakonisht kur përdoret njeni prej tyne, nuk ka nevoj mande mu vazhdu terapia me dytin, që shbohet gabim shumë herë. Shumë fillohet me fluoksetin tableta, përdoret shkort, 10-15 ditë, me njerë ndrohet me paroksetin, mande heket paroksetin i për sertralin, këtë ata një familje. Do të jonë tashtojnë gabime profesionale, që jonë qështje e zhvillimit vazhdushën profesionale, dhe mendoj që këtu Asociacioni i Psikiatrëve të Kosovës ka punë me avancimin e më të tjeshëm të njohurive, edhe të specialistëve të mjekësisë familjare, edhe të psikiatrëve vetë, dhe qarsimin. Që ose bëhet fjalë për forma më të rënda të depresionit, atëherë kemi të bëjmë edhe kombinim të antidepresive, pra një inhibitor i marrë serotoninit me ta marrë me një SNRI, një inhibitor të rimarrë serotoninit dhe norepinefrinit, noradrenalinës, të dy bashkë, gjithmonë me kujdes që mos po paraqitet sindromi serotoninergjik e tjerë e tjerë. Do të thotë janë vetëm trajtime specialistike. Këto janë ato finesat profesionale më të thella, të cilat për cilat duhet mu brengos psikiatrat, dhe unë mendoj se këtu kemi hapësirë prej përvojës time, po them si psikiatër tani më 38 vjet në fush, edhe tu punu çdo ditë prej mëngjesit dhe në mbrëmje, de facto këto vitet e fundit, muj me përgjësi me thonë se kemi hapsir për një zhvillim të vazhdushëm profesional të mjekve tonë në këtë aspekt. Profesor, po shtatë zonët sëllët ka nevoj të trajtohen me antidepresiv, a duhet të antidepresin terapin për kohën që janë shtatë zona, apo mund të vazhdojnë? Po, në shtatë zonia natyrisht është një gjendje veçantë, e cila kërkon një strategji tjetër terapeutike. Natyrisht të insistojmë sa është e mundur ma tepër, sa ma heret me kap, me identifiku problemi. Edhe zotën në strategia ma mire qasës dhe këti problemi, thash parandalimi, faza dytë me njerë identifikimi hershëm, sa ma heret. Të shta zonat jo ka rëndësi të veçantë. Pra, në mënyrë që me mujtë mi u ikë medikamenteve, si mënyrë e trajtimit të simptomeve të ankthit dhe të depresionit. Se neuroza gravidare, dhe depresioni gravidar janë shumë të shpesht, edhe me literaturë shkencore, dhe sot ka prevalencë mjaft të lartë. Sot deri në 30-32% kemi prezencën e depresionit gravidar, që është shumë e lartë, në përmasa botërore për poli, që është të zanis, po. Prandaj, me mujtë sa ma heret me identifiku, me ju ikë medikamenteve, sa është të mundur ma tepër, për fatë mirë, sot kemi në dispozicion antidepresiv të cilët mund të përdorën edhe gjatë shtazanis, edhe gjatë lehonis, mas kure ka jemi fëmijun, kure ka nana në gji, por natyrisht në situatat kur që thonë ja vlenë bara që ranë, por kure dim që dobia është shumë ma madhe se reziku. Ka antidepresiv, mes në tynë është majnjotë një sertralini, si SSRI, pra si inhibitori rimarjes, inhibitori selektivi rimarjes serotoninit, i cili në bazë të lumtimeve shkencore, po edhe përvojës time, tani më gati 10 vjeçare,
prej kur është në përdorim të trajtimi depresioneve gravidare dhe puerperale, pra të shtazanis dhe të leonis, pra sertralini nuk del në koncentrimet patologjike në gjakun e fetusit. Dhe kjo është një lesi e madhe, pra ekzistojnë mënyrat. Natyrisht, në parim, shkojmë pa medikamente, sa ma pak ose hiq, kur e kemi situatën ose, nona, fmiu, e gjem ekuilibrin, kemi instrumente me cilat mui me trajtu sukseshëm, pra s'ka vend për panik, absolut, mund të jemi sigur që çfarë do lloj faze të shtazanis, na jemi në gjendje me ndihmu shtazanës. Shtazana do të vini vetën që të ndurë të sigurta dhe me ul ankthin maksimalisht. Dej para 10-15 viteve ka qenë tjetër situatë. Kemi insistu kurse si mës me marrë dhe shtazania ka qenë përvojë negative, më ndaj për shumë nana, për fatë keqë, por tash e kemi situatën tjetër. Kjo është një lajmë shumë i mirë. E keni përmendur në disa intervistat kaluara rolin dhe rëndësinë e familjes në ballafaqimin me probleme të ndryshme, përfshirë këto dhe këto probleme që i takon të shëndetit mendor. Po. Në asërën një pak më shumë. Unë ende që ndroj në ato parime, puna ime profesionale, tani më në dekadën e 4, ka fundi dekadës 4, gjithmonë unë mbështet në atë nocion dhe në atë koncept se një familje shëndor, stabile, me rahati, mrenda, në mënyrë ideale i balanson ato forca stresuse mrenda individit edhe ato që vinë jashtë familjes, pra në te. Pra një familje stabile, një familje e lidhur njëra me tjetër me respekt antarëve për njëri tjetërin, një familje e bazume në tradit, në vlera, në mekanizmat stabil të interakcionit social, është një faktor i shkëlqyshëm edhe parandalues edhe terapeutik për problemet, për çrregullimet e shëndetit mendor. Për fat keq, ajo që më shumë t'ju godit në periudhën e tranzicionit, pas luftës, në këto 20 vite, ka qenë familja. Atë familja është godit në mënyrën më të rëndë të mundshme. Natyrisht, jo me një plan e strategji të dikujt, po thjesht rrethanat globale, rrethanat e Kosovës, rrethanat e rindërtimit vendit, vështirësit e jashtëzakonshme psikosociale, ekonomike, me cilat ju mbadafaqu familje në periudhën e fundit, presioni jashtëzakonshëm për migrimin, e antarëve të familjeve jashtë vendit për shkaqe ekonomike që ka filluar edhe 15 vite para luftës, se mandej ka vazhduar me hof të madh dhe për fat keq po vazhdon tash çdo herë më tepër e ka dezintegruar familje. Pra, gjithnjë më tepër në praktikën time un kam raste kur vijnë për shembull burri edhe gruaja vijnë vetëm pleq. I ka 5 djem, 2 vajza, jashtë krejt, ata vetëm jetojnë në vendin e tyre. Dhe se s'ka mo, familja është në distancë, nuk kam pështetje të drejt për drejt. Dhe natyrisht, trajtimi këtyre problemeve është shumë i rëndë, shumë i vështirë. Çka mund të bëjmë tash këtu në këtë aspekt, më të vërtet, nuk mund të bëjmë shumë. Të jenë forca centrifugale. Familja nuk është në fazën e dezintegrimit, gjithnjë më tepër. Modelet e neoliberalizmit, e globalizimit, proceset globale jënë të tila që shkojnë ka individualizimi i individve, pra i familjeve. Që nuk është lajmi mirë, prapse. Që nuk është lajmi mirë fare. Pra, gjithë një ma tepër, familja e gjërë, po nuklearizohet, po shëndrohet familje të ngushtë. Natyrisht, familje të gjëra i kanë pas të mirat e vetë, po i kanë pas të shumë negative. Pa i procesi tranzicionit prej familjeve të mdha, pasive familjare, në familje nukleare, që të përbëra vetëm nga burri, gruaja dhe fëmijët, ka qenë shumë i shpejtë. I shpejtë edhe i vrasht, edhe ka shkaktu humbjen e shumë faktorve mbështetës të individit në ballafaqim me faktor stresogen. Duhet pas parasysh gjithmonë kjo, duhet të provu lidhjet familjare më rujt sa është e mundur më tepër. Nuk është lehtë në këtë val, në këtë dinamik, në këtë presion të kohës, angazhimeve, ambicieve, problemeve reale me cilat po ballafaqohemi. Që tash edhe kjo pandemi në këto 2-3 vite me izolime, me shkputjen e komunikimeve fizike etj. Nuk ka lehtë, por duhet bërë përpjekje të jashtëzakonshme çdo njeri prej nesh lidhjet familjare me rujt. Sepse këto lidhje familjare janë një faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm shërues për qenjet tona edhe shpirtënore edhe fizike.
Profesor, pa tjetër që keni ndëgju për John Nash, një matematikan amerikan i cili dhe një kontribut themelor në geometrin diferenciale, në studimin e ekuacionet diferenciale të pjesme e problemeve tjera, të pasgjithshme dhe atëherë matematikore të cilat ai ka zgjidhur. Ajo është edhe fituesi i çmimit Nobel dhe ishte i diagnostikuar me shizofreni paranoike shumë më përpara se të fitoj këtë çmim. Është edhe një film i realizuar Beautiful Mind, i realizuar shumë mirë, ku përshkruhet edhe jeta e tij dhe përjetimet e tij si një person i cili ka pasur një smundje që konsiderohet mjaft e rëndë psikotike. Të ne dhe jo vetëm të ne, personat me smundje mendore, si Zoti Nash, i cili është treguar që është shumë i dobishëm për shoqërinë, janë të stigmatizuar. Na tregoni se pse ndodh kjo dhe si mundemi të evitojmë këtë paragjykim apo këtë stigmë, e cila pengon ndoshta shpesh njerëz që kanë nevojë për ndihmë, të kërkojnë ndihmë nga profesionistë shëndetësor. Stigmatizimi ose shenjëzimi i personave të cilët kanë vështirësi në funksionimin mendor, veçanërisht atyre që kanë probleme me çrregullime psikotike, pra ku kemi smundje më të rënda, ku ato sistemet e neurotransmitterëve që i përmenda, të serotoninës, dopaminës, acetilkolinës, noradrenalinës, sistemi GABAergjik, ku këto sisteme janë rënë të çrregullume, ku receptorët në qelizat nervore janë të dëmtuar, dukshëm, dhe kjo rezulton me simptome të ndryshme, me deluzione, me halucinacione e tjerë. Stigmatizimi është shumë, ende është prezent, për fat keq, ende është prezent në shumë familje tona dhe një pjesë të rëndësishme të shoqërisë tonë. Si rezultat, njerëzit mundohen mi majtë problemin mrena shtëpisë, mos mu hetu, mos mu pa, mos mu ni, e mandej në për të shku në për variantat të ndryshme të alternative. Trajtimit alternativ, do thot në për personat të ndryshëm, deri te personat fetarë, të mundu me gjithë zgjidhje për problemin i cilin rratë parë është medicinal. Humbin ko, identifikimi i smundjes bëhet shumë vonë, avanson shumë dhe mandej kur fillon trajtimi, atëherë ajo është jo i suksesshëm. Mandej komplikohet situata me trajtim jo adekvat, me polipragmazi, pra përdorimin e shumë medikamenteve njëkohësisht, përdorimin e medikamenteve të gabueshme, këto barne e mbarna të fuqishëm me shumë efekte anësore, mos informimi i pacientit për këto efekte anësore i familjes, komplikime të ndryshme në trash, pra krijohet një situatë shumë komplekse. Është një problem jo vetëm i Kosovës, është problem i krejt botës. Trajtimi i smundjeve të tilla është jashtëzakonisht i rëndë. Për fat keq ende nuk është gjetë një ilaç që thonë një barë, një medikament shërues për skizofreninë si smundje. Por është të punu në drejtim. Një gjë që du me e theksu këtu, një pjesë e problemit këtu është edhe te kategorizimi këtyre smundjeve mendore. Na punojmë me klasifikimin ndërkombëtar të smundjeve që tash ka hi në janar, ka hi në fuqi edhe klasifikimi ICD-11, klasifikimin ndërkombëtar i smundjeve, në përgjithësi mes në tyre smundjeve mendore. Dhe këto smundjet janë të ndara në kategoritë të ndryshme, në diagnoza që përmendet një në skizofrenin paranoide, për shembull, në bazë simptomeve edhe shenjave. Pra, nuk është bazë e ndarjes së smundjeve zhvillimi nivelin e neuronit, ose grumbullit e neuroneve, qelizave nervore në tru, ose fijeve nervore që i lidhin ato neurone, po çka shihet nga jashtë. Kjo i bjen njësoj, sikur për shembull tash me i klasifiku hepatitet, të marrim smundjen e sarilëkut që ka thonë populli jonë për para, bazë asoj se aje i zverdhën ma shumë, a ma pak. Që sot shkenca bashkohore e hepatologjisë e ka të kalu këtë problem. Moti, na folim për zhvillimit nivel të hepatociteve, na folim cili virus e ka sulmu, cilët receptorët jënë prek, cilët nuk jënë prek, cilat lojet të qelizë hepatale janë ma të afektume, e në basaj diferencohen lojet të ndryshme të hepatiteve. Cili është kaktari që është kakton? A është hepatit A, A, B, A, C, A, E, do thotë varësisht për virusit që COVID-in mërni, jo alfa, jo beta, jo delta, jo mikroni, jo tash stelti, do thotë janë shumë atë avansum në atë aspekt,
klasifikimi i smundjeve, sot e smundjet mendore. Smundjet mendore kemi met mrapa. Këtu na si Kosovë kemi tentu me e bo një hapë dhe jemi pjesë një përpjekje globale që ka fillu në shtetë e bashkume të Amerikës në Institutin Kombëtar Shëndetit Mendor dhe jemi pjesë një projekti, kemi qenë 4 vite, kemi zhvillu kapacitetin atë drejtim, quhet RDoC, ose Research Domain Criteria Classification. Pra klasifikimi i bazum në etiopatogenezin e smundjeve, jonë simptomet që paracitën. Me e pas në klasifikimin e smundjeve si pas RDoC-ut që në zhvillim e sipër, John Nash se kishë pas atë problem. Caj se kishë marrë diagnozën e skizofrenis paranoide ende pa marrë shpimin Nobelit, po kishte me ju dokumentu një hiperfunksion i receptorve D5, receptorve dopaminergjik, në ta marrim në regionin preamigdal dhe ishte trajtu njërë të targetume, të personalizume vetëm ai segment edhe njëriu e kishë japë kontributin që e ka japë edhe qëli është i njohëtë nësat. Prandaj, ka ndryshime në këtë drejtim, ka zhvillime pozitive në këtë drejtim, ende nuk ka rezultate konkrete, por është të punu, po punohet, po tëmë jam shumë krenarë që jemi pjesë ati procesi, edhe si Kosovë e vogël, pa mundësi adekuate për hulumtimin e trurit edhe analizën e funksioneve biokimike, molekulare, genetike në tru, por kemi bashkëpunëtor, jemi në ratë parë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në ratë parë me Universitetin e Illinois në Chicago, jemi në HAP. Atje kemi pasë qysh para 10 viteve 3 mjek tonë në Institutin e Psikiatrisë në Universitetin e Illinois, në Institutin e Studimeve Genetike të smundjeve mendore, kemi pasë mjek tonë, Bilenia dhe nga Gjakova, edhe kanë studiu atje, kanë avansu, kanë japë kontribut në drejtim, sot jemi edhe të mundu me zhvillu një dek të atyre hullumtimeve edhe në mesin tonë. Jam shumë optimist që gjeneratet e reja të psikiatrëve do t'jenë aty të orientum, të fokusum, këtë drejtim, do t'i lënë këto klasifikime, këto ndamje teknike, semiologike, deskriptive, përshkruse të smundjeve mendore, të thellohen në shkaqe, të cilët po i shkaktojnë çrregullimet konkrete, në këtë mënyrë të kontribuojmë që të zvoglojmë stigmën dhe ta kthejmë besimin e qytetarëve pra në mjekësi. Sa i përket smundjeve të shëndetit mendor, sepse mos suksesin trajtim si rezultat edhe i klasifikimit të gabushëm, diagnostikimit të gabushëm, e ka hul atë besim. E ka hul atë besim më të madhe dhe stigma ende po ekziston. Edhe pse ka rënë dukshëm, është evident, mi krahasu për shembull gjendjen e stigmatizimit me para 38 vite, kur unë kam fillu në vitin 1984 me punu në klinikën e neuropsikiatrisë në atë kohë, me sot me krahasu, si dita me natë është, dyshim njërë zakonisht më mirë, po problemi vazhdon me qenë prezent. Po, për fund, profesor, nëse paracitën me kohë, nëse i njojnë simptomat, nëse i te kalojë mendime stereotipike për çrregullimet e shëndetit mendor, shumica e smundjeve apo çrregullimeve mendore kanë trajtim dhe kanë prognozë mirë. Absolut. Posaçërisht një pjesë e madhe e tyre që nuk kanë veçori psikotike. Çrregullimet e ankthit e depresionit që i përmendëm fillim nuk diskutohen. Ato nuk duhet të qenë kurfar problemi. Nuk duhet ik prej trajtimit të tyre. Duhet menjëherë me reagu, sa më herët me reagu. Me mujtë mi parandalu, me po edukim shëndesor, ma masovik të populatës edhe për mes medjave, mi informu qytetarët me simptomat e para, mës mi ka panika, mës mi ka friga, me reagu me kohë, me trajtu me kohë, nuk diskutohet. Po edhe smundit e randa psikiatrike, do të të shërgullimet e randa psikotike, edhe ato e kanë trajtimin të ushtëm. Sot, na kemi sot një sistem të shkëllqyshëm, më po them, për kohën edhe mundësit ekonomike të Kosovës. Krasim me rajonin, na jemi shumë më të avancum se përket trajtimit të smundjeve mendore, se sa që janë shtetet e rajonit. Tunis, prej Slovenisë e detë e Greqia, me përgjësit madhe e ten. Kosova e ka sistemin e qendrëve shëndetit mendor në komunitet, për shembul, dhe shtëpit e mbrojtura, që nuk i ka asë një shtet në rajon. E kemi themelu në vitet e paret pas luftës. Edhe funksionon njërë perfekt. A mundet ma mirë, natyrisht duhet edhe mundet ma mirë, do të morit edhe numri e tjerë. Shtëpit e mbrojtura, për shembull. Kosova s'ka spital psikiatrik. Çdo shtet në rajon
ka spitale psikiatrike ku njerëz të shtin mrena, ata dalin pi aty veç kur të vdesin. Ka 20 vjet, 15 vjet. Si në kushte si të Burgosit, në kushte të tmerrshme. Na nuk I kemi. Ne kemi ka 10 pacienta në shtëpi të mbrojtura Brilian Gjakove kemi pas të parën. Duket se ka qenë viti 2002 ose 3 kur e kemi ndërtuar shtëpinë e parë të mbrojtur në Gjakov, afër stacionit të autobusëve. E vërtet. Edhe ka qen dilema ku ka me pas reagim të komunitetit, s'kan mi pranu, të smurt kronik psikiatrik që kanë qenë përpara në topanisë të Nishit, në Bardovc, në qytet me ardhë, me jetu me një shtëpi, ku I shit, që shka me reagu. Paragjykimet prej ma të mdoj. Absolut, Gjakova ka të regu e ka ja provimin ma të larë qytetrus. Shembulli Gjakovarve ka qenë ai që I ka mundësu ky sistem ushtrin krejt Kosovën. Asnjë problem se kemi pas, as nuk e kemi sot. Mas 20 viteve gati funksionimit, kur s'ka pas problem në atë shtëpi? Edhe të tila I kemi edhe 12 tjera, në kretë Kosovën. Do thotë, është e mundur, jemi shoqëri e cila është shumë e hapun ndaj inovacioneve, ndaj formave të reja të trajtimit, ato shka duhet të kërkohet një angazhim më I madh I profesionistëve dhe shëndetësor, me qenë më afër me pacientët, I medjave besa me hap, emisionet e tyre për me komuniku me qytetarë, me informu lidhur me problemet e shëndetit mendor janë shumë të shpeshta. Veçanërisht kjo situatë e pandemisë. Ky ka qenë një faktor stresogjen I jashtëm enorm, ka prekë në çdo pore të familjes, të individit. Prandaj identifikimi I jashtëm I këtyre problemeve ka rëndësi të jashtëzakonshme jo vetëm për mirëqenien e shëndetit mendor individuale dhe familjare, po për parandalimin e shumë smundjeve psikosomatike në të ardhmen. Profesor, përfund, unë zakonisht kërkoj leje për një pyetje që e konsideroj si personale, nëse më lejohet. Do të vërdani. Ju jeni një ekspert I cili jeni shumë I zënë me punën e juaj me klient ose me pacient, po ashtu me mesimdhënje dhe disa vite më përpara keni pranuar të jeni edhe ministër I shëndetësisë. Një dikaster ku problemet kanë qenë shumë të grumbulluara, si e shini atë veprim të juin sot në retrospektivë? Shqeni, e shosi shumë të qëllum, mendoj se kemi bo një pun të shkëllqyshme në atë kohë. Ne kemi dizajnu një reform të sistemin shëndesor, e cila ka qenë e bazume në 4 ligje sistemore, që edhe sot, mas 8 viteve, janë në fuqi, asnjëri nuk u prek, nuk u ndryshu në asnjë germ të tyre, por problemi është që nuk janë zbatuar asnjëherë. Jo në fuqi, nuk janë zbatuar. Reforma u ndërpre në vitin 2015 me disa procese të pakuptimta, mos hyj tash në detaje, por ajo që më dhe më shumë ti është se si rezultati I kësaj ndërpremje të kësaj reforme, e cila ka qenë mbështetur ta theksojnë nga Banka Botënore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Kemi pas përkrajën e tyre se kemi punu me ta 4 vite për me dizajnu atë reformë. E kemi pas edhe financimi 26 milion dolar prej Bankës Botënore për atë reformë. Këto e në faktë gjithat. Edhe dikur du të me ja përgjegje pëse o ndërpreja e reformë në vitin 2015. Kemi met aty ku kemi qenë dhe për fatë keshë sot qytetarë të Kosovës edhe 7 vite, 8 vite mas asaj reforme, fillimit asaj reforme, nuk I gëzojnë sigurimet shëndesore. Ende e kemi sistemi shëndetësor I cili vun për mjek, të cilët çdo ditë më tepër po largohen prej Kosovës, që është një tragjedi e përmasave të jashtëzakonshme, që ende nuk jemi të vetëdijshëm se çka është ka ndodhur në Kosovë. Prandaj mendoj që angazhimi ka qenë I qëllum, me kohë ka qenë kualitativ. Unë jam krenar me atë, edhe po e theksoj këto që ajo reformë atëherë, unë kam pasur një deputet, sekretar I Partisë Drejtësisë. Se jo me edhe, sot dhe kësa dite jo më kryetari asaj partije, po në atë kohë një deputet e kemi pas në salë. Reforma u mbështet me shumisin e deputetve, gjitha subjekteve politike. Përfshi edhe këtë partin që kemi sot në pushtet. Përkraje unanime e të gjithve. Shumë rëndësishme. Shumë rëndësishme, pra të arsye dhe s'ka lëviz, këto ligje janë në fuqi. Si kur të kishte vullnet politik edhe menquri, që për fatë keq kemi problem, me urti edhe me menqëri kemi problem. Nuk kemi problem me shumë çka tjetër, po me këto dyja kemi problem. Po sikur të kishte urti edhe me menqëri, nuk do të humbasim kohë me dizajnimin e ligjeve të reja
të cilat do të jenë shumë më dobta se këto që janë në fuqi, po do ta zbatonim, do të zbatonim ligjet që janë në fuqi. Do të zbatonim dhe unë ju kisha premtuar që mërëna dy viteve na të kishim pas një situatë krejt tjetër sistem shëndetësor. Po tash ta shohim sa do të jetë niveli i kësaj përgjegjësie. Unë për momentin, si pasojë atyre proceseve që përmenda pak, jam jashtë aktivitetit politik dhe kjo ka bërë që të angazhohem më tepër në këto dimensione tjera që përmendet. Por natyrisht në rrethanat e tjera që shpresoj që do të krijohen së shpejti, do të bëj përpjekje maksimale që ta vazhdojmë punën që është ndërprerë. Profesor, faleminderit. Të nderuar teleshikues, këtu po përmbyllim emisionin Med Plus. Bashkë mirëpafshim. Med Plus, çdo të enjte me fillim nga ora 20. Ju sjellim formata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med Plus me doktor Hector Binishi për temë mjekësisë.